Mirëmëngjes të dashur Luan, do bëjmë një mesazh për ju dhe mesazhi juaj është kuptimi. Është një kafaz këtu siç e shikoni, të gjithë zogjt përfluturojnë për ju sikur po qëndroni aty brenda në kafaz. Kafazi mund të jetë një ndjenjë që ju ka mbajtur pas, një kujtim, një dhimbje, një detyrim, mund të jenë shumë gjëra të dashur, por ajo çfarë thotë letra, thotë ndoshta ke ndjerë vërtet që dikush po i mban mbrapa, ndjenjë, frikë, turpë, mendime të vjetra. Por kjo letër ju kujton në fakt që liria nuk është një vend, absolutisht, nuk është aty do jam i lirë dhe këtu jam i burgosur. Është një kuptim të dashur, sidomos për ju në këtë mesazh. Nuk keni nevojë për leje, nuk keni nevojë për dëshirën e dikujt, për dhënien e atij qelsi për të dalë nga ky kafaz. Absolutisht nuk keni nevojë për asnjë, për të qenë ai apo ajo që jeni. Të dashur, ju duhet ta kuptoni, apo tashmë e keni kuptuar, që kjo derë gjithmonë ka qenë e hapur, që do të thotë veprimet, mendimet, hapat që ne marrim, nuk varen asnjëherë nga asnjë, por nga vetë ne. Prandaj, qelsin e keni ju të dashur Luan, fluturoni të lirë aty ku mendoni që është liria.